Përshëndetje miqë dhe mirësejrë të sërish në kanalin tim. Ja, kur i shihemi të sërish së bashku me një tjetër recetë. Kësaj here kam vendosur që të sjell për ju një recetë të shpejtë tradicionale korçare. Ne i themi përvelaqe me miell misri. Se si është kjo recetë, le ta ndjekim së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete tradicionale, na duhet 500 gram miell misri, na duhet 50 gram gjalp, krip, edhe 2 lugë me vaj ulliri. Unë kam vënë ujin që të valonte. Do t'jes pak krip sigurisht, do e përzije që të tretet kripa. Do e thënë që është një reset super e thjesht edhe super e shpejt. Është një gatim tradicional. Ne nga Korça i themi përvelashe me miell misri, në zona të tjera i thon arapash, me sa kam dëgjuar, sepse nuk mund të flas me siguri, por që bëhet shumë e shishme. Pasi është valuar uji, ne do t'i hedhim miellin e misrit dhe do e përzijem. Por, mund të t'i ullë pak flakën sigurisht. Do t'i shtoj 2 lugët e vajt ullirit. Do ta përzieni në këtë lloj mënyre për rreth 10 minuta. Sigurisht që e përzijem. E vetmja gjë që ju mundon është kjo pjesa e punimit këtu. Pasi sigurisht duhet që ta trazoni vazhdimisht në mënyrë që të pishet nga të gjitha anët, edhe do pak fushi. Pasi e kemi pjekur mirë, për rreth 10-15 minuta, nuk do ta fikim vatrën, pasi do ndjekim gjalpin, por masën do ta hedhim në një tavë të vogël ose në pjatë, si të dëshironi. Në një tegan, do i ngre temperaturën tashmë, do hedhim gjalpin. Do t'ja ullë sërish pak flakën, pasi dua që ta djeg me kujdes. Pasi kemi djegur gjalpin, pak të djegun, jo shumë, do fikim vatrën edhe do ja hedhim sipër. Ja, dhe recetën tonë e kemi gati. Sigurisht që konsumohet të nxehtë kështu si që është. Ky gjalpi i skuqur sipër jep një shije fantastike dhe është një nga gatimet tona tradicionale më të shpejta edhe një ndër më të shishmet. Ja, dhe përvelashen tonë e kemi gati. Ju e patë edhe vetë se sa thjesht gatuaj edhe se sa shije të mrekullueshme ka, po ju lej që të aprovoni vetë. Së bashku do të shihemi në recetën e radhës. Unë ju përshafoj edhe ju kam shumë gjatë.